të ndërruar shikues, u rikthyem në studio me personalitetin e parë për ditën e sotme. Është ky krijuesi letrar që ka udhëtuar nga Kosova për të na ndërruar sot, zotëri Muharrem Blakaj. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, nisi gjej. Është privilegj që t'jeni pjesë e emisionit tonë. Ne do të flasim fillimisht në lidhje me biografinë tuaj, pra mund të na thoni ku lindur, rritet dhe u shkollua, zotëri Blakaj. Faleminderit për ftesën, për emisionin, sipas për gëzoja dhe për emisionin që organizoni dhe ju jep një knasësi shikuesit tuaj. Anë kanë globit, mund të them në këtë mënyrë se për cilët edhe në diasporë, për cilët edhe të njenë në Kosovë, për cilët në Shqipëri, pa është një mision brillant. Faleminderit. Ju faleminderit për ftesën. Shto që unë kam lindur në një fshat në rrethin e Istogut, Kosovë. Një familje kuptohet pak a shumë patriarkale, në Kosës kanë pas partë tonë, kanë pas mundësi të shkollohen. Edhe kur në hapë shkollat e para në gjuhën serbe, edhe pse kanë qenë 100% popullësia shqiptare, kështu që pak kanë mundë të shkollohen edhe prind, po edhe gjyshi e ta kanë qenë pak a shumë autodidakt, kanë mundë të nëzanë vetë, të mësojnë disa shkronja, disa gjatë rrugëtimit tjesë tyre. Dhe ishte një kohë ma e vështirë në kohën atë vitet e 50-ta, do të tëtë në kom lindë vitin 1959, dhe po, mund të themi ishte shkolla, ishte hapur në gjuhën Shqipe, dhe aty përfundova shkollën filore. Pasta ishte vazhdova në shkollën e mesme ekonomike, vazhdova, të them, kuptohet në si fshat, jetesa në fshat, si ka dhe obligime punë tjera përveç shkollimit. Edhe ishte pak a shumë një shkollimin ndërprerë, ishte, mirë por në kishim edhe një problem trashëgum prej të parve, se nuk ishim mirë me pushtetin, ishim si familje njoftën për një rezistencë, ta quajnë këtë njërë, kunder pushtimit slavë ose serbë, dhe të parë tonë këshin marë pjesë në lufta dhe ata kanë majtë shënime serbë në atë kohë, dhe gjdo familje që ka pasë asët kanë pasë paka shumë një tretman jo shumë paqësorë, ta quenë këtë njërë. Kështo që këshim edhe ne në gjatë vijimit të shkollimit, ne, familja tonë, këshim paka shumë njëtin probleme, dhe pëse si fëmine nuk e kuptanim, nuk e vrenim se çfarë po ndodhë. Mirë, po ishte një shtypje pak ma e theksu me ta qujnë këtë mirë. Kështu që motra e madha rriti ta përfundoj shkollën normale në atë kohë dhe hynin punë si mësuse, pak më vonë si arsimtare, se krejo dhe disa pjesë të fakultetit. Vllai i madh, i dytë i vlajtë, dhe më thënë që fëmija i dytë, aja rritë të apërfëndan në universitetin në Prishtinë. Unë e vazhdova me gjuhën letërsi Shqipe në Prishtinë. Vlaj i vogël, ashtu kishte historinë në Gjakovë, në shkollën lartë pedagogjike në Gjakovë, se dy motrat e vogla arritën me përfëndu vetëm shkollën e mesme, sepse ne vetëm u burgosëm, u maltratum si familje, u burgosëm, ndryshun ajo rje dhe jetës ndryshaj, kështu që ato mjelen pa një perspektiv. Edhe ne, ata që ka arritën para kësaj kohët, motra dhe vllai i madh, patën pak ma shumë fatë, para se të burgosëshim ne, grupim që isham i në kuadrum, në qashtit politike të asaj kohë. Vlaj madhë, i vetë të me kishë përfundu universitetin edhe motra, kështu që ata te kalun, kurse ne në ndërprejnë, patën pak vështërsi në këtë drejtem. Patëm, pjesa e kohës e studimeve, ka të bëjmë atë se juve ju ndërprejnë studimet, si pasoj asaj se nuk ishit mirë me pushtetin. Nuk ishë, po. Kjo ka të bëjë edhe me burgosjen tuaj, edhe me bastisjen e policisë në shtëpin tuaj? Isha i lidhur në paka shumë me grupet që vëpronin atë kohë, kundër shtetin, kishte grupe marxiste-leniniste, sepse ne nuk kishim parti tjera ku të lidheshim, ku të drejtoheshim, ku të ambarnin shikimin, dhe ndimin, në qdo gjënë shikonim andej nga Shqipëria.
Po sikur një fëmijë që e shikon të amën dikun në periferi, ta që u i kështu, si tjetë i ndamë prej, si tjetë jetim. Edhe ne kishim sytë ne nga Shqipëria, kështu që isha në kontakt me, rash në kontakt me Jusuf Gërvalën dhe me vlajnë e ti, Hysenin, me disa kushërit ti, edhe u informum ato treshet, atër dhe përmën në formën e treshes. Informova në disa, edhe në kuadrët e tyre, isha një treshe, po informum në disa treshe në kuadrën e rrëthinës të pes dhe të istogut, ku isha përgjegjësun. Dhe prej aty, pas taj vazhduhëm ne të marrëm edhe aktivitete, dhe të thotë, disa shkrimet parullave, disa paknaqësi, të shprehen disa paknaqësi të popullit, kjo ishte në vitet 77-78, 79 veç në hëtoj, më thonë, në rarë në gjurëm dhe në burgosim. Me 14-10 orë, ishte burgosja e parë, të a thamë, drejten isha, ishte edhe një të aquj një parabogosja, ose një marrin pytje, isha në boshën 17-18 vjeqare, në shkollën e mesin dhe shkrova një hartim, për gjuhën Shqipë, në gjuhë Shqipe. Shkrova një hartim, që kishim si obligim, dhe aty, nuk më kujtohet, ishte tema e lije, për mora një temë një histori të shkurt për popullë shqiptarë, në etapat. Dhe në fond, më kujtohet të lije që thash popullë shqiptarë, është për jetëshëm dhe dhe të fitoj. Se përhartimi ishte ashtë i bukur sa u ledzun në klasë tja, në gjithë shkollën. Se po dikush ka lajmru dhe mu më arrestu në shkollë dhe inspektor të sigurimit shtetit. Dhe kërë më dërgu në stacion policor në qytetë në Pej, aty më të tëru në keqë, ishte përbalja e parë me pushtetin. Dhe aty të është veqë kisha lau një gjurëm në dorë të tyre. Kështë që këto vazhduhën pas të aji. Në qërë moshe keni tjene të herë, më fani? Arrestimin e parë ishte dikun 17-18 vjeqarë. Për shkak një hartimit. Hartimit, po, temës në hartim. Temës që trajtova. Pas taj, arrestimin e dytë isha 20 vjeqarë. Isha përfundur shkollën në mesme në arrestun. Mua, një gruptimin, disa grupet tjera që ishin përmi me sipër, nuk u zbulun asë njerë. Dhe me 14 orë, Jusuf Gërvala rriti të largohet nga Kosova. Në këtë kohën unë isha në Borg, bashkë me në vepër me Hysen Gërvalën. Pas taj Ahmet Haxhiaj, Nasir Zekaj e disa tjerë, Malë Morina, të është dëshmori kombit, se malën dhe të me mbëtën me tërtuar një familjën. Edhe pas taj, unë ndërprej e shkollimi, unë ndërprej në ato, bëna përpjekjet të vazhdoj ato studimet në njërë komerciale, sepse ekonomikisht në në dëmtun shumë. Duhet paguaj avokate, duheshin shpenzime shumë, në vane nuk ishim të ardha. Kështu që ishte një periudhë shumë e vështirë për në barë familin. Pasojët ishin ma vonë, u parën, ishin shumë të rana, sepse në u të të rumë të apërfundojmë shëbimin në shtakra të hiqim një farë mënyre, që mos të dëbim në sy tyre, sepse kishim për cjene, kishim të të ishim plëtsisht në vërshkimin e agendet shërbimit sekret pasaj koha Jugoslavë dhe Serbë. Këtu është një periudhë që më në të treme prejkaluam gjithësi, dhe i sa erdhe ndodhi burgosja e dytë, fakt burgosja e dytë e arrestuar vetëm vlajnë, Gjemajlin, cilin për 5 ditë tortura edhe e mbetën burgë, të më thanaj vdeshin burgë. Kështë nuk pati jehun, u fsheh vrasja, nuk pati
mjetët e informimit nuk e dhanë asnjë njoftim, asnjë informim asa. Sepse kishte një akt vendim që ishte arrestuar dhe dënuar për çështje çaja për mbajtjen e literaturës nacionaliste dhe repentiste etj. E pas vdekjes ndodhi arrestimi, më arrestuan edhe mua. Edhe në bashkullë me një grup për 10 shokë, që ka ishim. Edhe kishë edhe, ishte një vlej montajë aty, një vlej montimi. Ashtu që patë një përplasje, pak nërësie, një përplasje ne edhe pushteti, për në ishim vetëm në atë ku. Vetëm familia jo nishte për në përjashtu në bazë të... Se aty ku ishte diqka për të dëmtu në qashtin shqiptarës, për të dëmtu shqiptarën, përdore edhe kanoni i lektukazinit, për një leqitje, një përjashtim për i kanoni, që njerëzimi me të folë, me të ofrojë, me të dhënë qëtetje, dhe më thonë, ishim qëtësisht dhe të mund. Pastaj të në tunë të arrestojnë edhe vlajnë madhë, Halilin, dhe atë në Prishtinë, ku ishte i punësumë në një shkollë, pastaj largunë për i saj shkollë, për që është jo të përstaqme ideologike, po arriti të punësohet në një shkollë tjetër, po më vonë të kur i kurdesin edhe një, kjo kështë ndodhë pak më vonë, një loj atentati, se njerëzit që nuk janë thyjë aty, kanë përpjek të friksojnë, të thyjnë një tjetër, dhe aja rriti të mbjetaj ati atentatin, të mbjetaj asaj... Të ndimi për vrasin. Po. Edhe kështu që edhe puna në fund që ne, si familje, në vitin 1987, unë e u detyrova me X-in. 1986 në veqe vranë në vlajnë, një vetë ma vonë, më lirun mu nga bugën për munges probash. Ishin angazhush avokate ndjerë, tani ndjerë, ishte shumë patriot një avokat, shumë i mirë, Baran Kelmendi. Ma vonë i përshkatu në forcat serbe, bashkë me dy djemët. Dhe aj ishte shumë i përgaditur për të mbrojtur qashtin këmptare në bazë të kushtetutës, në bazë të ligjeve që ishin në fuqinë atë kohë. Dhe aj pati pasoj, dhe më thonë, këto pasoj edhe dërgun në vdekje bashkë me dy djemët. E aj e përri e shkatëraj këtë grupë që këtë mëntar, këtë tentim, mëntimit një vepe për penale që nuk ishte me të vërtet e krime, ashtu si që ata pretendon zi qëllimit. Të burgosin sa më shumë shqiptarët, ishte koha kur Miloševiqi kishte fillu të merë fuqi, dhe më thonë, në ngritin e pushtetit, ishte një kohë me të vërtet shumë e të mërshme. Njerëzit ishin nda një farë mënyre, nuk ishin gjendje të përcaktoshin me shtetin, apo me atë qka u takon të si popull, me drejten për tjetu, për të ponu, për të kriju pasarësit e tyre të tjera. Po, kjo është përsej për këtë pjesës Burgosjes, por krahas gjithë këtyre vështirësive dhe peripetive që ju ka ndalë në jetë, ju nuk keni ndalur për të botuar vepra. Në flisni pak për vepra të tuaja? Po, unë kom filluar herë të shkruaj, po gjithë mund kom shkrimet e mija ishin pak a shumë kundërshtim me pushtetin, sepse unë nuk kom të ndu as një herë të shkruaj dhe qka që kam paguat, në cjerë në parat, por shkruaj atë që farë ndjej në shpirt. Dhe aje që farë ndjej e në shpirt ishte qashtja e pas gjithu komtare, shqiptarë, në përgjësi me ma. Dhe kjo më patë të shtyrë të shkruaj, kom pas disa poezin, këllim si i ri, po ma voli e marë ma tepër me prozë, dhe përgadita për botim, dy novele, kisha dhe ca tragime, kështu ma të shkurë të skica tragime, po dy novele ishin ma bazë, një të tëlloj Bata me Gjak dhe Besa. Mirë po, kur gjatë bastisjeve, herë pasesh me policisë, se edhe në të ko, ato konfisku nga policia dhe nuk me këthuj në asë njerë. Dënë që në pata shumë probleme me to, përshka
shkrimit, pse i kom shkru në atë mënyrë, pse jam kundër sistemit, kundër bashkim vllazërimit, kundër pushtetit, ato të ishte një problem. Ato i morën, nuk i këthujnë asë një herë, kështu që nuk kisha mundësi asë t'i botoja në atë kohë, sepse ishin tashmra kundër pushtetit. Mi, po me hapin e parë që arrita të ratisim, ato t'ishte vitit 87, dhe kisha gjithmonë biseda informative. Kështu që një detektiv, ishte serb, Tomislav Babović, quaj, ai u përpash një famënyre të më thyjin, të më bëj bashkëpuntor ty, gjë që nuk e pranova dhe kjo pati pasojët e më vëndshme si cili tentaj të nëbriste. Arrita ti shpëtoj plumbin kësa edhe dhe u arratisa më njerë, më në asaj note, u arratisa për mes disa meqve, me një pasaport falc dhe disa shokë këtë levicjes t'i quj të asaj kohë, bashkë veprimtar, bashkë mendimtar, bashkë luftar t'a quj në këtë mënyrë, të mitë, për mes tyre arrita të largohëm nga Kosova dhe u vendosa në Zvicër. Dhe aty kërkova strejnë politikë, që që përna ndikua shumë shkurt u pranua, sepse kishim shumë prova, shumë fakte, shumë maltratime. Dhe aty të pastaj në Zvicër, fillova të bëtaj në revistat ndryshme, fillova të bëtaj në gazeta, disa tregime në për kësë shpendara. Kurse romanën e parë, që ishte një temë shumë serioze, e bëtova në vitin 2004. I kisha shku shumë a herët, për nuk kisha mundësi gjenja një redaktor, gjenja një shpi botuse, gjenja disa, isha i pa njohër, isha si fillestar, nuk mërshin shumë edhe këta shkrimtar tje, ose poet, ose që kishin botu, por nuk e mërshin shumë serioze, sepse përëzën e gjatë të nga më pak e në dzvoj, për gjësidhën përëndim. Po, në 2004-ën arrita të abatoj në të shpia botu se Razafa, me redaktor Sali Bashota dhe Mehmet Kraja. Dhe ajë roman u preqë shumë mirë, sepse vetë titullit të regonte se ishte një mision sekret, i shërbimeve sekrete, Jugoslave, kunder mërgats, kunder popëve mërgjimtarve, si të mos atyre që nuk kishin mund të thyin, e të bënin veglat të tyre, ndurat të tyre, e kunder tyre ishte një tem që edhe sot e preokupan marë popullin shqiptarë, sepse në jenë si popull nuk i njofim aqë thellë veprimet e shërbimeve sekrete. Shërbimet sekrete, normal që e dëmtojnë shumë një popull që e kanë përsynim, e përqajnë, i bëjnë shantaje, i mashtrojnë njerëz dhe i futin në rrugë kriminalitetit, drogë, ose prostitucion, ose disa gjëra tjera që në qovë se nuk të tishtë ajë shërbim sekrete, këta njerëz nuk të t'i bëjnë, sepse nuk e kishin shpirtin për t'i bëjnë ato gjëra. Dhe kishin dohet disa nxarja, disa që në humbi ne si mërgatë, në humbi autoritetin në vendet në mikpritëse, si shqiptarë nuk në duen në Zvicrandë ose Gjermandë, u fotën shumë njëz në rrugë të kriminalitetit që nuk duhet të bënin, po që ishin hyë aty, po kishten disa prej tyre që ishin vegel ose dorë e zgjatun e shërbimin sekret që i veprante aty, brenda për brenda, dhe unë e pikasa këtë fenomen, kuptohet me disa ngjarje që ndodhen aty, me disa fakte që i kisha ndodhë, dhe radhita romanin e shkrova, dhe e botova në vitin 2004, cili u përqë shumë mirë, edhe në mërgatër përqë shumë mirë, për shemblë, një disa veshtrime kritike që i kanë përgadit për romanin tim, të parin, ishte edhe një veshtrim kritik i zotit Mustaf Gjemajli, i veprimtar i shuar dhe tash është zëvendës ambasador i Republikës e Kosovës në Berë, të Zvicrës.
ai bëri një vlerësoi shumë mirë dhe bëri një vështrim kritik shumë të jashtëzakonshëm ta quaj kështu, sepse ishte një frym e re që nuk ishte trajtuar, sepse romani nuk është roman me përmbajtje policore, por me po lidhet me policinë ose më qartë në shërbimin sekret të një shteti që tenton ta dëmtojë sa më tepër një popull që nuk ka diçka të veçantë në dorë që mund ta ndojë vetveten. Po. Do të kalojmë tash tek filmi dokumentar Nën Akad. Çfarë subjekti ka ky film? Filmi dokumentar Nën Akad është i kushtohet nënës ime. Nëna është e shejtë, tëtë është ajo që e lindë, ajo që e rritë një popullë, ajo që e edukon një popullë, ajo që e mësën gjuhën një popullë, ajo që e mësën traditë një popullë. Edhe trimat kër lindin, edhe herojt kër lindin, ata kanë një nënë. Dhe për që di, përmenën gjithkun heroj, i përmenën emni herojit, por asë një herë nuk përmenët ajo që e rritë atë heroj. Siku mështishtë e ama, nuk do t'ishtë asë heroj. Nuk do t'ishtë asë heroj. Pra, është një lidhje shumë, një lidhje që e kryon herojnë. Dhe gjithmonë krijuesi mbetet në hije, dhe më thonë nona mbetet në hije. Kështu që unë e mora si tim, pas vrasjes, vlajt tim dhe të birit saj, vujtjet e saj. Për shembol, unë e kom këtu një monografi, e kom shkru, dhe kom një fotografi të nonës, e cila nuk kanë nevojt flitet se këtu vetë pamja e saj të regon në qëfar vujtjesh kanë nonat, kur marrën vesh, kur e kuptojnë që një moment, ose një qast, ose një kohë, i është vrarë i biri. Në tëtë është një tragedi për nonën, është një vaj. Ta është kjo fotografi. Nësë mund të... Kamera të fokusoj, ka? Pa, kjo është fotografia në... Se si e përjeton një nonë, se si e përjeton humbjen të birit, edhe a ka gjasa të harroj e ama, birin në saj, sa përdesa tjetë gjallë, ajo nuk e harron. Sigurisht është emocionale. Ka gjithmonë, ka shumë vujtje, ajo tërhek vujtje, tërhek mjerim, se e ka rritë mirë, po brenda kësaj, ndodhët edhe një krenari tjetër, sepse i biri shkoj në atë pikrisht atë rrugën, ndo që atë rrugën që ama e ka eduku, ndo që atë rrugë që nona e ka këndu një nullën, kër e ka përkun nina nona, e ka këndu pikrisht këtë një nullë, që kjo dë bëhët burë, bëhët trim, dhe qoftë duhet vdesi, duhet vdes për atë dhe. Dhe pikrisht ishte kjo titulli i filmit, dokumentar, ishte pikrisht vujtjet e nonës dhe si e ka përjetu vdekjen e të birit dhe aty normal që nona fletë të regon. Është një film emocionus një farë mënyre, mirë po është edhe aqë krenarë. Mburje, pa. Mburje. Në vitin 2009 keni botuar dhe romanin Para Ardhësit, që e kemi dhe këtu në studio. Mund të flisni pak për subjektin e këti romani, për arsyen, apo idejnë që ju shtyri juve të botoni një roman të tilë. Qëfar teme në fakt fillimisht trajton? Po, unë para se të vitë e romani Para Ardhësit, që është romani fundit, do të thëmë pikat shkurtra, i kam edhe dy romanë tjera, ishte atentant Brenda Germes 2, edhe romani Thesaret e Humbura. Atentat Brenda Germes Le trajton atentatin kundër Josu Gervals. Gjithë romani e trajton përgatitjet e shërbimeve sekrete deri te realizimi i atentatit kundër tri kokave shqiptare që veprojnë në mërgim. Historia e këtij romani do të thotë është plotësisht e vërtetë, edhe dhënat materialet që kam hulumtuar për me gjetë thebin, se si ka ndodhë atentati,
unë i kam marrë për bazë gazetat gjermane, sidomos një shkrim shumë i thukt, i shkruar në 5 ditë pas atentatit, nga gazeta shumë prestigjioze, dhe Spiegel. Është një artikull jashtëzakonisht i mirë, dhe aty e kom gjetë bazën kryesore. Pastaj e kom shkru një libër, një roman tjetër, është i holë, të ka që në 60 faqe përvesisht. Të sartë e humbura, ka titullin, fletë për gjetjet arkeologjike, klasë ma tepër për rretin tërë, po kjo është kanë në kuadrat gjithë tokave shqiptare. Edhe përpjekja e pushtuesve, ta shumë dëmë thonë, pushtuesve sërbë, zhduki për zhdukin e tyre. Dhe nanën tonë është bërë një zhduki shumë të mershme të objekteve arkeologjike të konave shumë të lashta, që në të humbin gjurëm që mësë dhjetë që ka pas të shqiptarë. Po toka, faleminderit, dhe të më thonë të atyri, toka nanë, e ka ruit brenda për brenda të sarin, që qëto ditë po zbuluar në anë e kanë tokave shqiptarë dhe po fletë vetë arkeologjia dhe më po fletin flasën ato rënoja, themelje, të veprave madhështore të paraardhësve tanë. Po, kurse përsa përket temës që keni trajtuar në këtë roman, ka të bëjmë temë? Tash, kjo romani paraardhësit është për herë të parë është botuar në vitin 2009. Dhe trajtova një temë, ishte një preokupim, ishte një lloj frike që do të vini një radikalizim islam, do të vini nga lindja, po jo atë shumë nga lindja sa do të vini nga vetë qarqet e shërbimeve sekrete slave, sepse ato edhe ma herë kanë diku shumë këtë drejtim, i kanë gjetë disa hoxalar, për shumë, të që e kështu, imam, që i kanë pagu dhe kanë punu në shërbim tyre. Edhe sot kemi një imam t'il, për fatë keqë. Kështu që e kom trajtu këtë temë që tritë tonë mështë radikalizohen një farmënyre, të qëndrojnë besnik vendit tyre, atë dhejo tyre, edhe bashkë me fejë, të lëtojnë bashkë me islamin, ose bashkë me shqiptarët, krishterët, që të luftojnë për unin në tyre, do të të luftojnë për qenjin e shqiptare, me të në fillim, e jo të bëhen mish për top, për shërbimet huja sekrete, ose për interesat vendive tjera. Kështu të trajtohet kjo në njërë shumë qartë, që ka hy një shërbim sekret, ose disa shërbime sekrete, kanë hy lirëshim të okat tonë, lirëshim kanë vepru, lirëshim kanë bon disa ndërtime, gjamive që aty ku nuk ishte shumë e nevojshme. Gjamia është e nevojshme dhe duhet jetë shpirtore. Gjitha njëri atë që e ka në shpirt, edhe në qofë se është fejë, besim petar, e ka në shpirt, është shumë e mirë se e qëtësën atë popullë, e qëtësën atë komunitet, e qëtësën atë, ato po e qëtësën për të mirë. Po jo të radikalizoj, e të dërgoj disa në vendet hujat, të dërgoj në luftat hujat, të dërgoj në thyqafje të aqurin këtë njërë, që vetë të dëmtojnë vetë vetën, po edhe familjen e tyre, në fillim se përse është në fund fundit, edhe në qofë se vdes për një qëllim, vdes për një qëllim të hujin, dhe edhe ajdjad e ka një nonë, që du të vajtoj këtë jetën që i ka vdek ajdjad në të njërë. Edhe ajo nonë, sa do të malkoj, atë që e bindi, që të shkoj të humë jetën në lullin në rinis, në një vend huj, në një atë dhe, jo për diçka që është shmushme për një shqiptarë, po për diçka që nuk ka një kuptim, do si të aqvuj kështu një kuptim të plot, të mirë pilt. Tu ishtin, kjo është aje tema bazë që mirë. I keni trajtuar në roman. Po, së që plaka, në qofë se nuk keni të sonjë diçka tjetër, për neve ishte një privilegjë shumë i matë, ishi pjesë në emisionin tonë. Një falëndrejë shumë për ftesën. Suksese në misionin dhe veprimtarin tuaj të më të tjeshme. Falëndrejë shumë, falëndrejë. Pra nderuar shikues, ka qenë i ftuari i parë dhe personaliteti i parë edhe për ditën e sotme. Do të shkëputemi për blokun publikitar dhe rikthehemi sërish në studio.